Sigur t'i keni pa 2 videot e mëhershme, njëna që shu ingjizu video e proces, edhe e dyta që shu editu, po që kjo është versioni 3, domethënë ku e editoj veç LOGON. Qike video kom bën After Effects, për shkak që aty është mundësia më e mirë për me bo. Domethënë e bëjmë videon drag and drop në timeline, edhe tash me aletën edhe me rrot mouse-it mundesh me afru edhe me largu videon, ose mundesh me bo që to fit për me po direkt se çka e të bo. Po dojna deri qëtu me kon video, edhe mundesh me majt aletën edhe klopën e djathtë, edhe e fshin qata, edhe mundesh me afru këta work area, edhe me shku te composition, edhe me bo trim come to work area. Si fillim e duplifikojmë videon 2 herë me CTRL-D, edhe videon e parë mundna me shkru original video, e dytja mundem kon bastard logo edit. Logo editin mas pori e nalëm se nuk na vyn, po te video e pasër kena pun me e hek mas pori logon. Qysh me hek logon, me aletën e afrojmë qështu edhe me rrot mouse-it, edhe shkojmë te pen tool këtu, e bojmë një mask rreth logos qështu. Nëse dën tash me bo një mask curve qështu edhe nuk t'len, për vrejnë që ta shtremon shumë, është arsyeja e qesojna, për me drejtu qëta e man aletën trust edhe e tërhek, e afron nga keyframe tjetër, vazhdon me maskën. Okej, edhe na këta kena me fshi, po për me fshi mas pori, moskën e bojmë track, dhe me thonë klikoni shkronjën M, edhe ja u qeli moskën, ose nëse nuk e klikoni shkronjën M, veç e qelni këta layerin, edhe ja u qet moskën. Kishëm shku dikun e kishëm bo një feather dikun 60, edhe një mask expansion e kishëm bo dikun 35. Qa kena bo është që moskën e kena zmadhu, që pe vrejni që kena zmadhu, për shkak që kena me mlu që të hapsirin onash komplet që mos me uvrejt, edhe shkujna tash te moska këtu edhe klikojna track mask, ose më nëshme bo manualisht, po pse jo, pse mos me shti After Effectin me bo vet, edhe e zgjidh këtu position scale edhe rotation, edhe e klikon që track selected masks forward, edhe e prit After Effectin me kry punën vet. Ka njerë ja huqka pak, më nëshme animu me manual, po zakonisht e ban mirë. Mos ka u bo track, po neve po na vyn me e bo fill që ta me mbush. Do me thonë shkojna te moska këtu edhe e klikojmë subtract. Që be bjen moj krejt shakionash, po që ta subtract heke. Edhe tash, mas e kena bo subtract, kena me shku te content aware fill edhe i kena 2 mundësi që to. Njona është me generate fill layer edhe njona create reference frame. Te create reference frame na qet në Photoshop, ku masane mundesh me animu me i kalzu se qka prafërsisht përdën me mlu. E dyta është generate fill layer ku After Effects e ban automatik. Në këtë rast unë e bebaj automatik që me bo pak ma shpejt, që ajo kishni mu nëse dëni me bo videon e njejt, i shkon mës me bo videon si kur unë e qëto që këm bo me shumë reflektime onash, që i kam pëmt onash, se ka njëherë të pengojnë për me bo qështo generate fill layer. Maj mira e shko nëse një video nuk ish pos shumë reflektime. Po, unë e moj e kum ingjizu edhe tash do të me punu me qata që e ke bo. Edhe tash te alpha expansion, e luna 4, tu më nësh me bo objektin surface edhe edge blend. Kjo vorët ka njëherë edhe që funksionon, unë e kum provu të trijat, surface edhe object, më ka dollë ma mirë, edge blend e bajke shumë blur edhe e preshke i krejt, që që pelo object edhe arrange e bojna work area edhe e bojna tash generate fill layer. Edhe tash kjo ja nis me analizim edhe me rendere. Content aware fill u kry edhe pe këqyrëm se qa ka bo. Mirë është, nuk është perfekt, po tek e fundit ka njerë nuk na vyn qaq se logoja ka mu komprimi, ka mu bo zoom edhe nuk është që vreje qaq. Po mirë është me po si clean plate. Tash logo editin e qesëm të porën. Tash që kena me bo të logo, kena me bo mask, për mos me përsërit njëtin hap edhe njëherë me bo mask prej fillimit, mujna me kop moskën prej këtuit edhe me aqit logo editit. Edhe tash të logo editi këtu, mask edhe e zgjerojna, e bojna add, do me thonë është veç logoja, edhe tash e përmisojna, nuk përdojna me pos për shembull mask expansion ka shumë, mujna me zvoglu pak, edhe mask feather mujna me zvoglu pak, trekin e konta që e kena bo ma herët, edhe krejt që ka na vyjt me bo është me animu qëta. Tash për me animu, mas pori shkojna e bojna 3D. Qky kubi që tu të kalzën që është 3D. Do me thonë i e mundësin me bo X, Y edhe Z koordinatat. Ka mundësi që juve jau qatë qështu, edhe nuk përsheni që ta që përbajone, mëni me kliku me djathën të columns edhe me shku të switches. Para se me bo 3D, shkojna të anchor point X-oja edhe e lojna në mes, që momentin kur rotullohet kjo, me u konë prej mesit. Edhe tash shkojna e bojna 3D, i kena qëtu X rotation, Y rotation, Z rotation, diku mas 10 frame e lëshojna position, scale, Y rotation, edhe shkojna për shembull disa frame për para, një 10, edhe vorët kjo krejt edhe të jo nuk është paqore me u konë 10 frame, edhe tash e bojmë scale, që ka që për shembull, edhe Y rotation e bojna një herë. Unë e po du me bo një herë, se tash ti më nësh me bo ma shumë. Edhe mas disa frame tjera, scale-in e kthejna në
100, do me thonë në normal. Edhe qa ka bo logoja, do me thonë nisët këne për pjetë, rrotullohet, edhe kthehet në zero. Moje ti që aty edhe pak, ullë moje që aty se gjagjë të bo video. Mujna me inkuadru edhe backgroundin që me pose që ka jena të bo. Kur për rrotullohet për vrejna që nuk po ka blur, do me thonë që kjo 3 rëmulloka qëto është motion blur, këta do të mi kliku, edhe tash do me thonë ka blur kur cilët. Po për vrejni që po është pak si e vrasht, po nollet, për me bo pak ma but, i selektujna komplet edhe klikujna me djathën keyframe assistant edhe bojna easy ease, edhe do me thonë kjo shkën pak ma ka dale. Vorët krejt për juve se sa po dëni për shembull me e bo animacionin shpejt. Nëse dëni me ngadalsu edhe pak, i largëni keyframe-at, edhe kjo ngadalsohet. Nëse dëni ma shpejt nër me veti mu bo, veç i afron keyframe-at edhe kjo bo qëm shpejt. Po më pëlqen qysh po nollet, po du edhe pak ma shpejt me unol, shkojna te grafi këto, edhe dhe me thonë që ta mujna me ngrej pak si ma non djath, që i bjen që to është kitë në kull, kitë ka dale, tani shkëm për mas shumë shpejt. Edhe ta që anullojna grafin, edhe për fund ja kom qitë një smoke mes logos edhe kerrit, po du me morë qëtë pjesë të smoke-it, e morëm këto në fillim me klop, edhe dytën e morëm me klop, edhe e bojmë drag and drop mes logos edhe videos për mas, po mas pori logon penolum që me posi që kena të bo, ta shkujna te effects and presets edhe e lypum key light që me hek screenin e gjelbërt, edhe e morëm këto key light 1.2, e bojmë drag and drop te smoky, edhe shkujna te effect controls, screen color e bojna gjelbërt edhe kjo e hek automatik. Tash, do me thonë, na veç e këqyrum se ku kena me e qitë smokin, do me thonë, e aktivizojna videon edhe na vynë qëto. Kur të shkën qëto poshtë, neve na vynë me u bo blur. Qaq, edhe me pozicionu, S edhe P është për position, edhe që kjo është video finale. Që ke saj përket logos, shpresoj që ka pëlqy, nëse ka pëlqy, bëni like, po që do në mi bashku channelit për sa ma shumë tutoriale tjerë, bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.